Si Lushtaku. Që sa interesant, për shembull, Fatmir Limin, gjatë kohës kur mojke i myt Kurti që për më në koalicion, i thojke komandant Çeliku. Por në momentin që nuk u bo koalicioni, del ai burri Albulena Haxhiut e që të ke fotografi bojlerin me pare. A pe kupton çfarë logjike kanë këta? Këta nuk kanë logjikë të bashkëpunimit. Vetëvendosja ka logjikë të shfrytëzimit. Kqyr mi shfrytëzu, qysh e ka bo me LDK-n, në atë farë qeverin 51 ditor, sa ka qenë, njëjt, kqyr, njëjt i shes secilin subjekt. Për që ata, LDK-ja ka qenë kategorikisht kundër koalicionin me Vetëvendosjen, sepse ata e kanë përjetu, e tjerët e kanë pa që Vetëvendosja ka logjikë të shfrytëzimit, jo të bashkëpunimit. Që ajo është arsye që kërkush nuk don me shku në koalicion me këtë subjekt. E ka jap Lëvizja Vetëvendosje ka bërë një lloj revolucioni në Kosovë, ka jap një lloj praktike tjetër, që ku nuk mundesh edhe.